Në takime të këtilla, kur më ledhen liderët e Ballkanit, edhe nuk ka ndonjë deklaratë për bashkët. S'po ku unë s'di që ka pas deklaratë për bashkët. Atëherë ata janë më ledhë për me pleqnu një dert që ekziston në Ballkan. E derti më i madh është çështja me Serbisë edhe Kosovës. Mendoj që mbrëm, natyrisht kjo spekulimi jami, po mbrëm është fol krye kput vetëm për çështjen e pas zgjidhur me Serbisë edhe Kosovës. Kjo nuk kupton që Bashkimi Evropian është i interesuar që hisedor në ndërmjetësim dhe në facilitim në këtë çështje me qenë edhe lider të rajonit, ku Kosova nuk dohet keq marë parasysh që e ka përkrajen e garantume të spaku të Shqipnis, edhe ku ekziston me zate një vullneti mirë, edhe nga ana e fqinjve të tjerë që fare është edhe Macedonia Veriore, edhe që fare o Malizi. Tash, më këthy të deklarimit të kryeministrit. Unë e mendoj që tashmë është shëndru në trend ndryshimi i të folmes varsisht nga audienca. Ajo mundet mi pas të mirat e veta, po i ka pashtu dhe të këqijat me qenë se shkaktohet që kjo përshtypja e pa qartësis. Marë parasysh që kryeministri nuk po del shpesh në media, edhe po ka deklarime shumë të pakta, atër njeri po vynë me analizu prej që aty në pak deklarimeve që ishe. Deklarimi ti i fundit, para mbrëmshit, ka qenë në kuvend. Edhe retorika e përdorur në kuvend ka qenë shumë ma e ashpër, edhe ka qenë shumë ma, me vetbesim më të madh. Mirë po po ashtu, në kuvend jo ngrit disa çështje të cilat, nëse e analizon kontekstin e dialogut, ato çështje ma shumë shërbejnë si përpjekje për me frenu, se sa për me i hapë rrugë dialogut. Për shembull padia për gjenocid Serbisë. Edhe ajo qasja e vazhdueshme rreth rishqyrtimit të marveshjeve të mahershme që konsiderohen spaku nga kjo administratë, nga kjo qeverisi dëmshme. Përvoja më thëtë që kur i përmend këto dy sende, edhe për ndërmjetësuesit e dialogut, edhe për palën tjetër në dialog, kjo e nënkupton që ti se ki ndërmend as me shku, se ki ndërmend as me negociu. Me shku po, se nuk e ka ose hajde formën me shku, dëshirore, po. Mirë, po përmendja, ose spaku prezentimi i këtyre kërkesave, të cilat më avon mund të shëndrohen në kushte, shpesh herë tregohen të jenë, sikur se edhe në rastin e taksës, ose edhe në rastin e reciprocitetit, tregohen të jenë pengesat të pakalushme edhe blokojnë dialogu. Edhe a ditë kërë e dëgjova në kuvend, në veti thash, këtu s'ka kur gjo, këtu se ka ndërmen në shku. Këta po është një si qëllim. Qështu e pashme... Duket se po me pjesë, por mos dialogu. Qështu e pashme kuvend. Mbrëm, deklarimi mbrëm shumë, është retorik krejt tjetër fare. është retorik ma e but, kushtimisht thënë ma e baraspeshume, mirë po është te për shumë e përgjithsume. Kjo rreth krimeve të luftës edhe kriminelve të pasjes e të luftës është një përgjithsim i cili natyrisht sjell këso interpretimesh edhe keq interpretimesh të pa nevojshme me pyetjet saktësisht në kënd ki mendu kur ki thonë kështu. Ose ballafaqimi me të kaluarën. Saktësisht për kënd po mendon që duhet më ballafaqu me të kaluarën duke qenë që nuk po e precizon adresën. A duhet më ballafaqu me të kaluarën Bosna? A duhet më ballafaqu Shqipnia? A mos duhet më ballafaqu edhe na? Apo ndoshta edhe Mali?